Të reagim nuk e ka pritur, ta dish nga mund. Të reagimin e sotshëm nuk e ka pritur. Se popullin shqiptar është me surpriza. Neve durojmë, po kush për ty asaj nuk ka më njeri që na mposhti neve. Që të reagojsh për ty? Po që më qa burg jemi ne, më qa burgu kërkojmë nuk e burg. Ai më thotë dua dil ti, unë dua të dal teci, ka thënë doktori teci, s'ke mund ta lënë. Ai ka bënë. Ismail Basha, që në gjesti në Amerika. Unë jam. Prej Amerike ka që një gjasë më buba të fletë Kosovë. Na imi e kam që një gjaje. Falë. Hapi rrugët, të nga Hala. I ka bloku gjithë. Ska gjëre të blokojë. Fillimi fundit. Apo fillimi fundit. Po ju mos e dalin nga pallate, nga dola. Ka pallate dola. Po marrin telefonat, po vin. Jo më nuk shiko të gjithë lajm mëngjes, nuk do bëjmë fare telefona, duhet vim direkt. Ne të dalim një urdhër, do vin ti. Kemi më duhet telefoni, ja shikoni, s'e marr fare me vetë. Let më gjej mua me telefon, shkoj shpitimet. Atë që bën besim. Ne bërë që të domë. Vidi tete dhe partë në të partë. Kënë këtë të tyrën, se Gjaci. Sa që më le të rinjë fogu këtu. Jemi duke ndjekur kampanje të drejtë për drejta, pra në protestën e cila është zhvilluar, pra kemi duke parë këto pamje ku ndodhen disa figura politike, siç është kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, zonja Kryemadhi, por edhe shohim zotin Shpëtim Idrizi, kryetar i PD-jus, kemi Florida Kërpacin, Jordan Daci, Silva Caka, gjithashtu zonja Mesila Doda, një bashkuar pra të ulur këmbëkryq pas protestës të tensionuar pak minuta më parë. Pra orë pasore dhe reagimi i qytetarëve ka qenë i dukshëm duke shtuar numrin e protestuesve për këtë kauzë. Në një situatë pandemie, këto grumbullime janë frikshme, duhet thënë, sepse virusi është ende në përkëmbë dhe distancimi nuk është ruajtur. Kemi parë edhe policë dhe protestues gjithashtu pa maska dhe doreza. Ditën e sotme nga ana tjetër, mjeku Tiran ka deklaruar se nëse kjo është dita e fundit e teatrit, atëherë kjo mund të konsiderohet dhe dita e fundit e kufizimeve dhe ylbësore ndaj COVID-19. Nga ana tjetër, Aleanca për teatrin gjatë gjithë kësaj kohe përmes rrjeteve sociale, por edhe medias, pra i ka kërkuar qytetarëve që të bashkohen në shesh për të protestuar. Jemi me pamje të drejtë për drejta, kemi mundur të shohim pra edhe protestën e tensionuar pak minuta më parë, midis policisë, protestuesve, por edhe medias. Nga ana tjetër, policia e shtetit më herët gjatë ditës së sotme ka mohuar se ka ushtruar dhunë ndaj protestuesve, ndërsa u kanë kujtuar qytetarëve se janë pra ende në fuqi akti normativ për ndalimin e grumbullimeve për shkak të COVID-19.
Në këtë transmitim maraton, pra kemi mundur të shohim protestën e tensionuar midis policisë, protestuesve, një grup të rinj, pra por edhe gazetarëve. Ka në tjetër edhe mbërritjen e kryetares Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonja Monika Kryemadhi, e cila ka deklaruar se është aty si qytetare dhe jo parti politike, pra duke mos dashur të flasë më shumë për atë që është vendosur dhe diskutuar në takimin e sotëm mes koalicionit opozitar. Nga ana tjetër, në orën 18, Partia Demokratike ka paralajmëruar dhe një mbledhje kryesie nga ku do të diskutohen konkretisht hapat që do të ndiqen. Ashtu si kurse raportuam, policia pra ka ndërhyrë duke përdorur edhe gaz lotësielës për të bërë të mundur shpërndarjen e turmës, por gjithashtu duke ushtruar edhe dhunë. Pra gjithçka ka nisur rreth orës 4:30 të mëngjesit të kësaj të dieli në nisje të shembjes së godinës së teatrit kombëtar. Nga ana tjetër pra është rikthyer edhe një herë përplasja midis forcave të policisë dhe protestuesve, të cilët kanë dalë pra në mbrojtje të kësaj kauze, ashtu sikurse edhe artistë. Një rezistencë pra le të themi për e gati 2 vitesh e 3 muajsh për këtë qëllim, për mosshembjen e godinës së teatrit kombëtar. Ditën e sotme pra janë shoqëruar dhe në komisariate të gjithë ata që kanë rezistuar pra dhe protestuar, sikur se thamë. Rikujtojmë edhe një herë, si që shohim dhe në pamje pra të drejt për drejta, në njërën anë është policia e cila ka ushtruar dhunë tek protestuesit pak minuta më parë, dhe në anën tjetër kemi figurat politike të cilët janë duke qëndruar të ullur. Pra kanë qenë këto pamje drejt për drejta pak më parë të policisë dhe protestuesve. Pra një ushtrim force e qartë e parë në këto pamje drejt për drejta tek një grup të rinj të cilët kanë dalë për të protestuar në lidhje për mosshembjen e godinës teatrit kombëtar, ashtu sikurse edhe forca e ushtruar ndaj gazetarëve dhe kolegut Elio Laze. Rikujtojmë që është hera e dytë që policia e shtetit ka ushtruar dhunë ndaj gazetarëve. Pra janë krerët e opozitës, të cilët vazhdojnë të qëndrojnë të ulur në formën e protestës, pra në shenjë proteste. Nuk ka të drejta i të shëmbi teatrit, nuk ka të drejta i të ekit në nxjerrin e nga koventa. Pra kemi pamje të drejt për drejta të krerëve të opozitës që qëndrojnë të ulur në rrugë në shenjë proteste, por edhe në anën tjetër janë pra pamje të marra pak më parë në tensionimin midis policisë, si shohim pra edhe policia që ka ushtruar dhunë ndaj kolegut Elio Laze.
Ndërkohë, do të mundësojmë, nuk e di nëse regjia më mundëson lidhjen me gazetarin Elio Laze, do ta kemi për pak Elio, nuk e di nëse më dëgjon Elio. Pra pas pak do të kemi dhe në një komunikim të drejt për drejt me gazetarin Elio Laze. Po merë pra, Elio, që do bëni? Do të pra gati, ha? Presim për pak, pra të kemi dhe një komunikim në vendngjarje nga protesta që është zhvilluar, ashtu si kurse tham edhe krerët e opozitës, cilët vazhdojnë të jenë të ullur, këmbëkryq në rrugë në shenjë proteste. Pra, Elio, të përshëndes, nuk e di nëse më dëgjon. Po, Sikleta, të ndjek. Atëre, Elio, ndodhesh me kryetarin e PD-jus Shpëtimi Drizi. Nuk e di, më falni, është zoti Jordan Daci, janë pra emocione dhe këto në një maraton të drejt për drejt. Elio, nuk e di, bëjmë një përshkrim edhe të krerëve të opozitës pra cilët vazhdojnë të qëndrojnë të ullur në shenjë protesta. Jam me Sikleta, të marrim disa leksione si fillim ligjore. Jam një jurist, nga zoti Jordan Daci. Në orën 4:30 shteti mësyu dhe teatri u prish. Si e gjykoni nga ana juridike këtë veprim? Veprimet ishin tërësisht paligjshme për disa arsye. Së pari, sepse ka një kërkesë në gjykatë shëtuese e cila janë dy në fakt, e cila është pranuar për shqyrtim. Nga ana tjetër mos harrojmë që kjo shumicë miratoi një ligj i cili u kthye nga presidenti i Republikës, i cili parashikon skemë tjetër për ndërtimin e teatrit të ri. Dhe ndërkohë dha atë ligj që ata miratuan edhe pse u kritikuan nga gjithë partnerët ndërkombëtar, përfshi edhe gjykatën tonë edhe partitë opozitare, përsëri ata e shkelën. Nuk ka asnjë moment kompetencë Këshilli Bashkiak për të marrë vendim për prishje. Ajo ishte për të përdorur Këshillin Bashkiak për të larguar përgjegjësinë nga dora e vet e zotit Velia me kompani për një arsye thjesht, sepse Këshilli Bashkiak as nuk e ka kompetencë dhe as nuk mund ta merrte, për më tepër që ishte në shkelje të plot procedurale edhe vetë vendimi i marrjes. Pra, zoti Daci, këtu folëm për shkeljet procedurale për veprimin e prishjes së teatrit. Por kjo gjë që pas këtij momenti patëm të tjera veprime, ti marrim me radh dhuna ndaj protestuesve. Kjo është fytyra e një regjimi i cili nuk ka asnjë dallim me regjimin që kemi lënë pas para 50 vitesh, me një dallim thjesht, nuk e ka mundësinë që t'i burgos dhe t'i vras një lloj siç e bënte Xhaxhi Enver, sepse nuk ka asnjë lloj dallimi. Unë jam sot këtu sepse në fakt çdo qytetar i Shqipërisë duhet ta ndjej veten të nëpërkëmbur dhe të shkelur me gjitha drejtat që ka. Ndërkohë një aspekt shqetësues që është vënë re gjatë ditës së sotme është edhe dhuna ndaj gazetarëve. Një dhunë që filloi gjatë paradites me zotin Alfred Lela, i cili u toroi zvarr dhe ka vijuar para pak orësh me ne, që jemi këtu përballë jush nëpërmjet shkopit gomës dhe gazit të sjelljes. Edhe pse ditën paradite isha në komisariat duke u marrë me disa nga të ndaluarit, duhet pranojmë që dy kancelerit më të mëdha të Evropës sot janë shprehur pro të drejtës për protestë, duke filluar nga ambasada e Mbretërisë së Bashkuar, që jo më kot Mbretëria e Bashkuar ka qenë dhe do mbetet oazi i demokracisë, po ashtu edhe Republika Federale e Gjermanisë praktikisht janë shprehur dhe e drejta për protestë është një të drejtat bazë që e ka njohur gjithë bota pavarësisht rrethanave dhe çdo lloj pretendimi apo justifikimi është thjesht për të ndaluar njerëzit dhe për të ushtuar represion. Edhe ndryshimi i kodit penal u bë pikërisht për të futur frikën njerëzve. E gjitha ishte në këtë vrazhd. Si do të ishte në këndvështrimin tuaj një zgjidhje që situata nga dhuna ndaj objekteve, më pas në dhuna ndaj ligjeve duke i shkelur, në dhuna ndaj protestuesve dhe më pas në dhuna ndaj gazetarëve, që kjo situatë të mos agravoj, çfarë sugjerohet? Unë shpresoj që pjesëtarët të arsyeshëm të shumicës aktuale në qeveri të mund të reflektojnë dhe të ushtrojnë pozicion pozitiv. Duhet që qytetarët të mos i bien prej provokimeve, sepse mund të jetë një tendencë për të shkaktuar një lloj konflikti civil. Edhe kjo arrihet me maturi, por edhe me kërkesa të qarta, si dhe duke bërë maksimalisht mundësi dhe respekt për të qenë sa më në rregull me rregulloret, me ligjen dhe për të qenë dhe protestues të paqshëm. Dhe besoj që kështu do fitohet edhe betejë me këtë sistem. Të falenderoj, zoti Jordan. Atëherë, Siklajda, patëm një lidhje të drejt për drejt zotin Jordan Daci dhe në këto momente do të Elio, në fakt, po, shikoj drejtues të dy partive, a mund kemi një tjetër qëndrim?
prej tyre? Drejtuesit Kreta e Partisë Konservatore. Sikleta, pra nesh kemi dhe zonjën Vokshi. Zonjën Vokshi, jemi në një lidhje të drejt për drejt me Ora Newsin. Si opozit, çfarë keni vendosur në këtë moment? Si do të jeni? Kam përshtypjen që gjithë e keni ndjekur deklaratën e kryetarit Partisë Demokratike, zotit Basha, me njëherë mbas mbledhjes disa orëshe të koalicionit. Dihet që ka pasur shumë diskutime, janë propozuar shumë veprime të ndryshme, e cila e para për tyre u bë publike, pra mbështetja me të gjitha mjetet e nevojshme e protestave të aleancës. Ja, jemi këtu. Do të vazhdojmë? Jemi këtu, patjetër. Do vazhdojmë me këtë lloj protestash, do vazhdojmë me gjitha format e protestat, me gjitha format e mosbindjes civile, protesta si rajonale, por dhe protesta kombëtare. Thëriten protesta kombëtare? Sigur që po. Sigur që po. Është unë mendoj që gjithë shqiptarët e kanë kuptuar tashmë që nuk kanë më asgjë për të humbur, i kanë humbur të gjitha. Shqipëria në këndvështrimin tim me rrëzimin e teatrit ka të rrëzuar tashmë demokracinë. Nuk ka fjalë të lirë, nuk ka media të lirë, nuk ka parlament legjitim, nuk ka gjykatë kushtetuese që të mbrojë të drejtat legjitime kushtetuese themelore të qytetarëve, nuk ka gjykatë lartë, nuk ka prokurori ose ka prokurori të varur. Nuk ka një pjesë e mediave është e kapur, pjesën tjetër e uzurpon, e mbyll, e dënon, apo jo? Shoqëria civile është e kapur. Pra, çfarë ka mbetur? Çfarë i ka mbetur qytetarëve shqiptarë? Nuk kanë, vetëm frymën t'ja u marrin. Atëherë për të mos ja u marrë dhe frymën e fundit, sepse sot shkatroj teatrin, nesër do t'i shkojnë në shtëpi. Edhe atyre që janë këtu, po dhe atyre që nuk kanë dalë dot këtu me na. Zonjë Vokshi, në më pak se 30 orë po shohim disa lloj dhuna që na vjen nga pushteti, duke filluar nga dhuna nëpërmjet mbledhjeve të Këshillit Bashkiak për të miratuar një vendim prishje, më pas në dhunë fizike ndaj një objekti, më pas në dhunë ndaj aktivistëve, më pas në dhunë ndaj qytetarëve dhe së fundmi kemi edhe dhunë ndaj gazetarëve. Që nisi para dite dhe vijoi dhe tani pas dite. Si e gjykoni? Si është komenti juaj? Mendoj që për shkallëzimi i dhunës, do të thonë ne kemi parë 7 vjet dhunë të gjitha llojeve, psikologjike, shpirtërore, institucionale, sistematike, sistemike. Ju e dini, do të thonë gjitha llojet e dhunës i kemi provuar nga Edi Rama. Ka uzurpuar çdo pushtet, edhe pandeminë, në vend që të merrej me shëndetin dhe jetën e qytetarëve, izoloi gjithë shqiptarët, u tentoj që të izolonte gjithë qytetarët shqiptarë në shtëpi, krijoi atë situatën surreale të tij, situatën surreale, jo atë reale që ekzistonte vërtet, me një qëllim të vetëm, uzurpimin e gjitha pushteteve në duart e tij. Ai ishte Zoti që vendose për fatet tona. Tani situata i ka dalë jashtë kontrollit. Dhe ndaj edhe për shkallëzimi i dhunës që kemi parë duke filluar që nga sot, dhe unë nuk po marr që të flas qindra vendimet, aktet, ligjet që kanë ndërmarrë, që janë të gjitha në shkelje të ligjeve, të shumë ligjeve dhe në shkelje flagrante të kushtetutës. Edi Rama, Erion Veliaj, antarët e Këshillit Bashkiak, ato që kanë shkatruar ndërtesën e teatrit, do të shkojnë gjithë në burg. Të gjithë policët që kanë ushtruar dhunë, ndaj meja, ndaj Adrianës, ndaj Bertit, ndaj Mondit, ndaj gjithë grave, vajzave, gazetarëve, qytetarëve, të gjithë e kanë vendin burg. Drejtësia më së fundit duhet të triumfojë. Dhe nëse nuk triumfon drejtësia, atëherë kam frikë që demokracia do jetë e vështirë që të thehet. Pra, gjithë secili prej tyre duhet të ndëshkohet. Aty madje duhet të fillojë qeveria e re. Teatri është fundi i Edi Ramës, kjo është e sigurt. Faleminderit. Ishte zonja Albana Vokshi, ishte deputete e Partisë Demokratike dhe në këto momente pranë meje kam
qendrestaren. Elio, një moment të lutem, pasi do të shkojmë në hapësirën kushtuar marketingut dhe do të rikthehemi sërish. Kthehemi pas pak. Hendi Mobileri. Elio, pra gazetarin Elio Laze. Elio, të përshëndes, kërkojmë ndjes për shkëputjen. I rikthemi dhe njëherë bisedës pra që ishim duke bërë. Po, Sikleta, pasi ndoqëm zonën Albana Vokshi, përfaqësuese të Partisë Demokratike, e cila shprehu rikonfirmimin, jo vetëm të saj, por foli në emër të opozitës, që kjo protestë do të vijojë në këtë shesh, do të vijojë në këtë vend, do të vijojë në masat të tjera deri në thritjen e protestave kombëtare me synim final largimin
e qeverisë kryeministrit Edi Rama. Por përveç partive politike, kjo protest është ndezur dhe është mbajtur gjallë nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, duhet thënë, dhe për këtë arsye na duhet pyesim dhe zonjën Adriana Kalaja, një nga juristët e kësaj aleance, e cila për 27 muaj ka ndjekur çështjen hap pas hapi. Zonja Kalaja, faza e parë u krye, teatrin e prishën. Dhuna u shtrua ndaj jush, ndaj qytetarëve, ndaj aktivistëve, ndaj mediave, ndaj studentëve. Si do të vjojnë? Së pari, unë desha të shpreh një keqardhje për këtë ditë të zezë, jo vetëm për kulturën shqiptare, por për mbar kulturën evropiane, pasi teatri kombëtar nuk ishte më vetëm një vlerë për Shqipërinë, po mbas vendimit të Europanostës ishte një vlerë në parametra europian. Nga ana tjetër, ky veprim barbar që u bë me këtë pasuri kombëtare, me këtë vlerë historike, artistike dhe kulturore, nuk na ka stepur për asnjë moment. Ne do vazhdojmë betejën tonë me protesta fizike, do qëndrojmë në këtë shesh, do vi një moment që ato policë do largohen. Me të gjitha mënyrat, ne nuk do lejojmë që aty të ndërtohet teatr i ri. Sipas konfirmimit të Europanostrës, aty do ndërtohet po i njëjti teatr, sipas përmasave dhe arkitekturës së teatrit ekzistues. Pra, ne do të kemi të njëjtin teatr dhe shumë shpejt. Nga ana tjetër, ne me veprimet arbitrare të kundralishme të ndodhura në mëngjesin e sotëm dhe në vazhdim deri tani që po flasim, Aleanca për mbrojtjen e teatrit po përgatit 2 dosje për në SPAK. Dosja e parë është ndaj ministrit të brendshëm, kryetarit bashkisë dhe drejtorit policisë Ardi Veliu, pasi në këndvështrimin ton ato kanë konsumuar veprën penale, vrasje mbetur në tentativë, për shkak se kanë ardhur të armatosur ndaj disa protestuesve, të cilët ishin të lirë, të pa armatosur, të qetë, të pa dhunshëm, dhe nga ana tjetër, siç e keni mësuar, në moment që ka filluar prishja e teatrit, një grup artistësh dhe qëndrestarësh ka qenë në ambientet e brendshme. Këtë na duhet ta sqarojmë, sepse në rast se një gjë e tillë konfirmohet është tetë e rëndë dhe po besoj se në terma juridik mund të kalojmë në një tentativë vrasje. Mund ta dim kush ka qenë dhe si mund ta faktojmë që këta persona kanë qenë aty në momentin që fadromat kanë nisur shëmbjen. Megjithse ne u dhunuam, unë e para, dhe me gjithë tentativën që bëri policia, sepse ishte një plan i mirë menduar, po kriminal. Pra, jo një plan i mirë menduar policesk, një plan i mirë menduar kriminal. Policia me të zbarkuar në sheshin e teatrit, gjën e parë që bëri hoqi kamerat e medias. Dhe të gjithë pamjet filmike që ne disponojmë, i kemi bërë në mënyrë të fshehtë, por jemi dhunuar pafundësisht, mua më kanë ndjekur deri tek makina për të më marrë telefonin. Kështu që ne provat i kemi, vërtetohet momenti kur kanë dalë artistët dhe qëndrestarët nga salla dhe kur ka filluar prishja e sallës. SPAK-u e vërteton me lehtësinë më të madhe. Nga ana tjetër, sipas deklaratave të fundit të kryetarit bashkisë, pam një merak të shtuar të tij për rekuizitën, për garderobën, për bobinat e tjera. Sot u shëm teatri dhe gjithë ajo vlerë historike, kulturore është aty brenda. U shëm me gjithë bobina dhe rekuizit dhe fustane? Me çdo gjë që ishte brenda në teatr. Një pasuri historike prej 80 vjetësh, por mbi të gjitha çdo gjë e konvertuar në vlerë artistike, në vlerë kulturore dhe në vlerë monetare. Nga ana tjetër, ne konstatojmë
kemi dyshime të arsyeshme se ky veprim i bërë nga Bashkia e Tiranës ka për qëllim të mbuloj vjedhjen që është bërë inventarit të teatrit kombëtar nga drejtori Ervin Çuli në bashkëpunim me ministren Elva Margariti dhe ish ministren Mirela Kumbaro. Për të rënda këto zonja kalaja. Kemi prova në asnjë vit ushtrimor nuk është dorëzuar inventari i teatrit kombëtar. E di çfarë është e tmerrshme se në këtë shtet nuk funksionon shteti. E di si ka lëvizur trupa e aktorëve nga teatri kombëtar para 2 vjetëm e gjysëm drejt turbinës me një SMS. Jo, ne do të vazhdojmë betejën sepse ne besojmë tek ligji, ne respektojmë ligjin dhe ne do të vërtetojmë se këta njerëz jo vetëm që kanë shkelur ligjin, por duke shkelur ligjin i kanë shkaktuar shtetit një dëm të konsiderueshëm. Ju siguroj që beteja do vazhdoj, do jemi këtu për ditë, sheshin e teatrit do ta rimarrim dhe aty do ndërtojmë teatrin me fondet e Europa Nostrës. Faleminderit juve për mbështetjen. Faleminderit shumë sepse ndjehem në borxh ndaj medias suaj dhe mbas një dhune që unë e kam parë me sytë e mi që është ushtruar ndaj gazetarëve, ndaj të gjithë gazetarëve, po sidomos nga fiksimi që ka diktatori ndaj Ora News. Faleminderit juve. Pra se klajta kishim juristën e Aleancës, zonjën Adriana Kalaja, e cila përveç se rikonfirmoi ashtu si dhe përfaqësuesit e opozitës që protestat do të vazhdojnë, por na rrëfeu diçka më shumë që ka një plan konkret se si çështjen do ta ndjekin në mënyrë ligjore për një sër shkeljesh, duke filluar që nga miratimi i vendimit në Këshillin Bashkiak për prishjen e godinës së teatrit, për mënyrën e ndërhyrjes, për mungesën e një inventari dhe për heqjen e sendeve me vlerë siç është rekvizita, skenografi të ndryshme, ndriçimi dhe shumë element që kanë qenë dhe kanë mbetur brenda. Pra, premtimi në një farë mënyrë i Aleancës për mbrojtjen e teatrit është që beteja do të vijojë në shumë forma, në protestë dhe në rrugë ligjore. E qartë. Ndërkohë ne vijojmë të jemi me pamje të drejtë për drejta, pra ka patur pra një përplasje mes policisë dhe qytetarëve, ashtu si kurse kemi thënë deri më tani. Ndërkohë një tjetër njoftim vjen pra nga kryeministri Edi Rama, i cili ka bërë të ditur se nga nesër për javën në vazhdim, pra në bazë të vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë, ka të tjera ndryshime, Fieri do të kthehet në një zonë të gjelbër, do të hiqet krejtësisht fasha orare e lëvizjes në zonat e gjelbërta. Fasha orare e lëvizjes në zonat e kuqe do të zgjasë deri në orën 21. Në gjithë vendin do të hiqen autorizimet për lëvizjen e këmbësorëve apo automjeteve gjatë javës. Fundjava do të jetë përsëri pa makina. Vazhdon të jetë ndaluar hyrje-dalja e automjeteve në zonat e kuqe. Qeveria do të ndryshojë nesër aktin normativ për heqjen e ndalesës së studiove televizive për të ftuar jo më shumë se një person. Do të mbetet vetëm kushti që të ftuarit të vendosen në distancë 2 metër nga njëri tjetri. Pra ishte ky njoftimi më së fundmi i bëri ditur nga kryeministri i vendit Edi Rama në lidhje me ndryshimin e fashave të orarëve për masat anti-Covid. Ndërkohë ne po jemi duke ndjekur pra edhe protestën e zhvilluar pak më parë në lidhje me përplasjen mes policisë dhe qytetarëve. Këto pamje të cilat jemi duke ndjekur janë pamje të ndodhura për para një ore ku policia ka ushtruar dhunë mes qytetarëve, por edhe gazetarëve, një degradim pra le të themi i situatës.
Mirë, rikthehemi tek lajmet e ditës. Duke mos kursyer as dhunën, forcat e shumta të policisë bashkiake, policisë së Rendit dhe INUV kanë arritur të finalizojnë operacionin e shembjes së teatrit kombëtar, proces që nisi në orën 4:30 të mëngjesit të kësaj të diele për të vënë në zbatim vendimin flagrant të Këshillit në mungesë transparence. Policia shoqëroi dhe mbajti në komisariate disa artistë pa kursyer as kryetarin e LSI-s dhe të tjerë ish deputet të kësaj force politike. Pas 2 vite dhe 3 muaj rezistencë, teatri kombëtar ra. Shembja nisi pikërisht nga hyrja ndërtesës, duke rrëzuar edhe ato gërma të rivendosura nga aktorët me shpenzimet e tyre. Për të treguar forcën, policia rrethoi të gjithë zonën, ndërsa fadromat rrëzuan pjesërisht 2 faqet ballore të godinës. Për rreth 1 orë zbrazje të ndërtesës, mjetet e rënda nisin me shpejtësi rrëzimin e të gjithë godinës. Thirrja e Erion Veliet se me protestën e zgjatur po shkatroheshin materiale historike, fotografi, veshje, bobine e tjerë, duket se nuk kanë vlerë në aksionin e bashkisë. Së bashku me muret u shkatruan të gjitha materialet e vyra, ashtu si dhe duken nga këto pamje. Tashma nga godina 82 vjeçare kanë mbetur vetëm fotografi apo pamje filmike, ndërsa do të mbetet gjatë si shembull i shkatrimit të një ndërtese kombëtare me vendim të një individi. Artistët dhe mbështetësit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit e kanë denoncuar si të dhunshëm ndërhyrjen e policisë në operacionin e shembjes, madje sipas tyre në momentin kur dhe ka nisur shembja brenda ndërtesës, ka pasur protestues të tjerë, ndërkaq edhe reagimet e tyre në orët e para të mëngjesit kanë qenë nga keqardhja, lotët, por edhe premtimi se do të vazhdojnë përpjekjet për të zbardhur të vërtetën. Artistët e paralajmëruan prej orës 22 të së shtunës se bashkia do ndërhynte natën për shembjen e teatrit kombëtar. Pikërisht në orën 4 të mëngjesit, forca të shumta kanë ndërhyrë dhe duke ndaluar me forcë artistët. Në këto pamje duket se rreth 6 efektiv marrin në regjizorin Robert Budina, por nuk kanë munguar as denoncime të tjera për dhunë. Prezent ka qenë dhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, e cila po ashtu është përplasur me forcat e Rendit. Neritan Liça, i përlotur, është shoqëruar në komisariatin 4 dhe po të njëjtin fate kishin mbi 37 të tjerë. Aktorët akuzojnë se shembja ka nisur kur në ambiente kishte ende protestues. Kemi të gjithë provat filmike. Teatri ka filluar të shëmbet kur njerëzit ishin brenda. Ndërsa Medi Malkja, mes emocioneve dhe përlotjes për shkatërimin e një pjesë të madhe të historisë së jetës së tij, thekson se ky veprim në fakt tregon realitetin e qeverisë. Iku një histori e bukur, historia e teatrit. Iku. Populli shqiptar po tani është në gjumë. Unë jam krenar për veten time dhe për miqtë e mi që kemi ndëjtur aty 2 vjet e ca, 2 vjet e gjysmë. Jam shumë krenar për këta njerëz shumë të devotshëm. Në datën 8 maj, Teatri Kombëtar kaloi në pronësi të Bashkisë së Tiranës dhe brenda 5 ditëve u miratua akt ekspertiza për shembjen e ndërtesës, ku artistët rezistuan për rreth 3 vite. Pavarësisht se Evropa Nostra deklaroi se do të financonte pas një kosto godinën, bashkia këmbënguli në shembjen e saj. Artist, protestues dhe gazetar janë dhunuar nga policia gjatë protestës në mbrojtje të teatrit kombëtar, dhe pse më të pak në numër në krahasim me policin, tentativat për të thyer kordonin janë shoqëruar me reagim të fortë. Policia e Rendit dhe ajo bashkiake me mbështetjen e forcave speciale mësyn në orët e para të mëngjesit në teatrin kombëtar. Në numër të pak, artistët nuk arritën të reagonin, ndërsa vetëm pas orës 9 situata nisi të tensionohej. Përpjekjet për të thyer kordonin kanë qenë sfidë pamundur. Një numër protestuesish janë lënduar si për shkak të përplasjeve, por edhe prej dhunës së policisë. As gazetari Alfred Lela nuk i shpëtoi goditjeve. Për Ora News, ai denoncon shkeljet. Po, jam goditur disa herë në kohë, ndërkohë që kam pasur
pjesën e djathtë të fytyrës dhe kam një shenjë në fytyrë e vendosur në asfalt dhe ndërkohë jam goditur disa herë në kokë, pas koke. Jam goditur edhe me shkelma disa herë, ndërkohë që isha i shtrirë. Dhe pastaj gjatë gjithë kohës jam tërhequr thuajse zvarr në një rreze, në një perimetër jo të vogël, edhe jam fyer nga efektivet e policisë. Gjatë përballjes kamerat kanë fokusuar dhe efektiv me veshje civile që hidhnin spraj lotësiellës kundër protestuesve. Pjesa më e madhe të shoqëruarve është liruar para mesditës, ndërsa Liçaj është përshëndetur me duartrokitje për qendresën e tij. Shembjen e teatrit kombëtar në orët e para të mëngjesit të së dielës, presidenti Ilir Meta i ka quajtur një dëm të zezë për mafjen e pushtetit. Sipas Ilir Metës, kjo qeveri po vepron si regjim diktatorial. Ndërkohë, për Europa Nostra, kjo është një ditë e trishtuar për demokracinë. Selit diplomatike të BE-s dhe Britanisë së Madhe kanë denoncuar procedurën e ndjekur nga institucionet shqiptare, të cilat në vend të dialogut zgjodhen dhunën. Këto pamje rreth orës 4:30 të mëngjesit të së dielës, kur fadromat e INUV nisin shembje në godinës së teatrit kombëtar, janë dënuar ashpër nga faktori politik vendas si dhe nga institucionet ndërkombëtare. Presidenti i Republikës, Ilir Meta, hodhi akuza të forta ndaj veprimeve në errësirë të këtij pushteti, duke i kujtuar qytetarëve regjimin diktatorial, kur u shemben kisha dhe xhamit. Mafia urdhëroi shkatërimin jo vetëm të një prej monumenteve të trashëgimisë kulturore më të rrezikuara të Europës, por edhe të çdo iluzioni për ekzistencën e shtetit të së drejtës në Shqipëri. Dhunimi i njëkohshëm i artistëve dhe gazetarëve është një dëm kezez për mafien në pushtet. Ditë të trishtuara për demokracinë dhe shtetin e së drejtës, si dhe për trashëgiminë kulturore në Shqipëri, e ka quajtur organizata Europa Nostra vendimin e Bashkisë së Tiranës për të prishur godinën e teatrit kombëtar. Qendresa kundër këtij vendimi të artistëve, gazetarëve, qytetarëve ka sjell edhe shoqërimin e tyre në komisariate, duke marrë shkaz dhe nga shoqërimi i dhunshëm i gazetarit Alfred Lela. Unioni i Gazetarëve Shqiptar denoncon pushtetin e Edi Ramës si shtet policor. Edhe raporteri për Shqipërinë, David Lega, i ka kërkuar kryeministit Edi Rama që të ndalë dhunën e ushtruar ndaj aktivistëve artistë, si dhe të ndalojë shembjen në godinës së teatrit kombëtar, por të dialogojë me organizatën Europa Nostra. Ndërsa ish europarlamentare Doris Pack e quajti sjelljen e sotme të qeverisë qendrore dhe asaj lokale të njëjtë me drejtuesit e komunizmit. Turp Përvelia dhe bosi të Tirama përfundon statusin e saj në Twitter. Ndërsa selit diplomatike të Bashkimit Evropian dhe ambasadës britanike në vendin ton kanë shprehur keqardhjen për mënyrën e ndjekur nga institucionet shtetërore për të shembur teatrin kombëtar, pa dialoguar fillimisht me shoqërinë civile. Pas shembjes së teatrit kombëtar, opozita ka vendosur të rinisë protestat. Pas shkeljes së quajtur vije kuqe, Lulzim Basha deklaroi se nuk do të ketë më mundësi për dialog. Nga ana e saj, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadi bëri thirrje shqiptarëve të mos i binden më shtetit të Edi Ramës. Prishja e teatrit kombëtar ka shkaktuar zemërimin e artistëve, qytetarëve dhe të opozitës jashtëparlamentare. Pas 2 mbledhjesh radhazi në selinë e Partisë Demokratike, aleatët e opozitës së bashkuar kanë vendosur që të nisin organizimin e protestave popullore për largimin e qeverisë së Edi Ramës. Vendimi i parë sot është mbështetja për të gjitha protestat e Aleancës për Teatrin, shoqërisë civile dhe qytetarëve kudo ku ndodhen, dhe nisja e organizimit po kështu nga ana e opozitës e protestave qytetare. Për shkak të gjendjes së fatkeqësisë natyrore, deri më 23 qershor do të jetë e vështirë që qytetarët të grumbullohen në protesta, por Lulzim Basha thotë se ka një zgjidhje. Duke respektuar kushtet higjienike, do t'i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të na bashkohen masivisht për të vendosur për largimin 1 orë më parë të së keqes shqiptarëve. Lulzim Basha shprehu edhe zhgënjimin e tij për marrëveshjen politike të bërë më 17 maj, 3 vjet më parë. Madje para gazetarëve, ai bëri edhe një mea culpa, duke i mbyllur derën e dialogut kundërshtarit të tij politik. Unë ula me këtë njeri, me shpresën dhe besimin se forcat politike në vend mund të arrinin një marrëveshje. Koha tregoi shumë shpejt se u gabova. Dua të garantoj sot shqiptarët se ky gabim nuk do të përsëritet më kurrë.
Më herët, po nga Selia Blu, kryetari e LSI-s Monika Kryemadhi ju bëri thirrje qytetarëve që të mos i binden shtetit policor të Edi Ramës. Mos njohin shtetin e Edi Ramës, mos të njohin postobloqet e Edi Ramës, mos të njohin gjobat e Edi Ramës, sepse parat e tyre po i përdore Edi Rama për dhunë ndaj tyre. Mos reflektimi i qeverisë dhe rikthimi i protestave të opozitës pritet të ndryshojë rrjedhën e ngjarjeve politike në vend, sa u përket reformave që duhen bërë me konsensus për rrugën drejt Bashkimit Evropian. Përfundojmë këtu këtë hapësirë informative, ritakojmë sërish së bashku në edicionin e radhës.